Përshëndet, unë jam Henry Roga dhe në këtë video do ju tregoj se si të fikni Bixby-n në celularët Samsung. Bixby është një asistent virtual zhvilluar nga Samsung, që u prezantua për herë të parë më 29 mars të vitit 2017. Por, duke qenë dhe një teknologji e re, Bixby është ende shumë larg inteligjencës së asistentëve të tjerë si Google Assistant apo Siri. Dhe Samsung, që detyroi njerëzit ta përdorin sa më shumë, ka shtuar një buton të ri në celularët e fundit të linjës Galaxy, i cili është i vendosur në krah të majtë afër butonave të volumit, dhe njerëzit ankohen që e shtypin pa dashje kur duan të ulin zërin. Që ta çaktivizoni funksionin e Bixby, shtypeni një herë butonin në anën e majtë të celularit tuaj, më pas butonin e Settings, dhe aty fikni çelësin që ju shfaqet. Ky veprim nxjerr jashtë loje butonin e Bixby. Por asistenti mund të shfaqet edhe nëse thoni me zë të lartë "Hi Bixby", apo nëse shkoni majtas kur jeni në home screen. Nëse doni të hiqni veprimet me zë, shtypni tre pikat në cep, më pas Settings, dhe aty që aktivizoni Bixby Voice. Dhe nëse doni ta zhdukni fare programin e asistentit, bani shtypur në një vend bosh diku në home screen dhe që aktivizoni Bixby Home në krahun e majtë. Pas këtyre tre veprimeve, Bixby nuk do ju shqetësoj më, por duhet ju them se përditësimi i fundit i Bixby doli vetëm para një muaji, që do të thotë se Samsung vazhdon të përmirësoj asistentin virtual. Dhe mbase në një të ardhme të afërt, do mund të ktheni sërish në celularin tuaj. Dëgjohemi të e radhës!